është interesant se si zhvendoset njeriu, the kam fjalën për pozicionin tim tani, se si më duhet të jem shumë i kujdesshëm në pozicionin e ri, se si jam mësuar me këto pozicione kaq të larta, më duhet që ka të larta në përgjegjësi, ose është në një më duhet tani që unë të jemi vëmendshëm shtot curi dhe të tjerë me qëllim që të sjeroj opinionin publik. Po jo, po ti the unë nuk e them se do ta them në një kohë të tjetër të jo, do të them një variant jo. Nëse unë nuk ta thuash sot është sukses, jo, nuk them atë që do thoja në atë çast, do po them diçka tjetër. Po ta thuash sot është super sukses. Jo, do ta them në kohën e dur sepse si, bie dakord me ju që janari dhe viti i ri do sjellë dinamika të reja dhe do jetë realisht ndryshimi një faqe, do hapi një faqe të rëndësishme në historinë e politikës shqiptare dhe për këtë të jeni të bindur. Po mirë, tani se neve përfaqësojmë gjithmonë kuriozitetin e njerëzve dhe fantazinë, themun do jemi shaka. Tani kthehet Bardhi dhe i kërkon të falur Bashës për faktin që i tha që ti ke marr kulla. Unë do flasim në kryetar partidit, do them tjetër gjithë. Sigurisht, po. Shiko, Bardhi shkoi te Berisha, Bardhi shkoi te Berisha ku i kishte. Nuk ka vajtur akoma. 1 minutë. Te dera është në troket. Me u bën aksionet për Bashta, do një parlament i bashk. Jo, po nuk i del. Kam bërë për Bashta, do parlamentarë të tjerë. Në protesta nuk i ka dalë, dhe në protestë. Jo, jo, si ka dalë. I ka dalë. Këtyre të fundit jo. Të lutem. Të zgapoj gjithë të radimë. Kanë qenë në protesta. Nuk mund të vim. Shikon, bravo Sami, ju jeni që gabim mirë. Shumë mirë janë kur i thoni ju. Po lere ta thotë. Atëherë, në protesta kanë qenë se me sa më kujtohet mua se që vund një dorë nga poshtë, një gjithë atë lartu ka mirë, aty ishte për deputetët. Pra ishin bashkë, them. Ishte për komisionin. Dhe jo vetëm kaq, po i dha kurajon bëri atë që amerikanët bërit kundër në atyre që bën amerikanë në raport me Berishën. Le t'i them se pastaj duke futur ti, kaloj edhe nda politike. Të lutem, ta mbaroj. Le ta mbaroj. Jo me një pyetje kam, do i falem nga gabimet politike. Do të pyetja juaj do të përgjigjem. Dhe një herë, cili është dëmi që i bëri realisht dhe trazoi politikën se do ishte krejt ndryshe sikur grupi parlamentar i PD-s ishte i konsoliduar. Amerikanët e nxorën Berishën non grata dhe vendimi Lul Bashës ndihmoi që Berisha dilte nga dera e parlamentit duke e hequr funksionin ose paritetin e marrjes së iniciativave politike etj etj, duke mos pasur shumicën e grupit parlamentar. Këta shkuan dhe i krijuan një iluzion Berishës sepse gjithë se realizuan, për ta futur nga dritarja në parlamentin shqiptar. Pra, për t'i dhënë kurajo Berishës që ka të drejta të marrë dhe iniciativa. Pse shkuan? Dhe pse nuk shkuan që në fillim? Tani, ne kjo na intereson, pra, kulisa. Mos prit ta marrësh ti për një, po do them pak atë që ju that, ku do që ju, ju that je Basha, ju that je dikush që i tha Bardhit, po, që largohu se Basha do të largohu ty, ti s'ke vënda tje pak shumë, kështu më duke se. Je i djegur, i tham. Je i djegur, tani, unë po të garantoj, në këtë kam shumë personale, kam, nuk e kam e dëgjuar, kam qenë vetë prezident i këtyre gjëra. Basha deri në momentin e fundit, kur unë mora firmat Alban se kemi biseduar në atë kohë, që të bëj mbledhje kryesisë shpejt dhe të fillonte zgjedhje, procesi zgjedhor me qëllim që partia të kishte leadership, sepse ishim në prag të shuarjes dhe nuk po prodhonin politik që në momentin që u da grupi parlamentar para, para zgjedhjeve lokale po flasim. Para ashtu, jo pas zgjedhjeve lokale kur unë mblodha firmat për të filluar për të bërë mbledhjen kryesisë, Basha vazhdonte dhe besonte tek Bardhi që Basha dhe Bardhi ishin një të garantoj për këtë gjë dhe për Jori Databakun. Po mirë, pse bëri Bardhi atëre? Tani, pse bëri Bardhi? Bardhi si duke me së shtreguar sinqert me ty. Sepse bëri, le ta shkruaj kujtimet e tij dhe le ta thot pse bëri. Ajo që di unë, më bëd një pyetje tjetër tani në fund. Dhe më that, a do ta pranonit po të vinte? Po. Në Partinë Demokratike ka derën të hapur gjithsekush. Po jo si antar lagje. Jo më një minut. Me po mirë, se si kryetar partie se vëmë dot. Në pozicion të rëndësishëm. Se vëmë dot si kryetar partie, i bëri zgjedhje, ai si një zgjedhje. Kushdo, unë fola për Bardhin, do të po flas për Bardhin. Unë flas për këtë. Demokratë lagje s'ka nevojë të vinë. Si në kryetar partie, po të them kaq, në linjën tonë politike të partisë, si kandidat për deputet. Ju lutem. Pranohet apo jo? Ju lutem. Më dëgjoj pak. Po ju dëgjoj, po s'po. Po më lëmë të përgjigjem. Dakor. E ka derën të hapur kushdo të vinë Partinë Demokratike, të japi kontributin e tij, të bëhet pjesëmarrës dhe të ushtrojë funksionet që ka. Cilat? Kushdo funksionet që ka para. Nuk i përcaktoj funksionet që ka gjithsesi. Po tani s'ka Bardhi funksion, se ju e keni hequr me statut. Është deputet. Po pra. Po s'flas për Bardhin vetëm, se mos ma personalizojë Bardhin. Grupi pra, grupi Bardhit. Edhe më poshtë, edhe në vertikale, edhe në bazë, domethënë, edhe në nivel lokal. Janë të gjithë të mirë se ardhur sepse ne kuptojmë. Të gjithë ata që janë të kapur nga Berisha, që s'kan dosje, kandidohen ata më për deputet. Sepse ata që janë të kapur, apo digjen. Ato i vendos pse vetë diun që do kandidoj për deputet apo jo? Kush e di unë? E vendos forumi më, forumet e partisë. Kryetari e vendos pas me nën kryetarin. Ka ndryshuar statuti. Është kryesia e partisë në mënyrë eksplicite. Dhe një, kryesia e partisë është ajo që jep dorën e fundit. Dhe po të ndodhi kjo, atje prishemi gjithë me njëri tjetrin pastaj. Po që se do të bëhet prap, ja po ta them këtu në studio. Po.
që Lul Basha të bëj listën në momentin e fundit dhe ta çojë siç e ka çuar në të shkuarën dhe të vendosë në listë këtë do qefi atij, duke ka përcyer hallkat, do të thënë që përcakton forumi, pra institucionet që përcakton forumi, ajo statuti në këtë moment ne mbarojmë se me njëri dhe prishet kontrata. Nuk i bëni dot gjë, sepse në statut ai është i pa lëvizshëm. Dhe njëri keni gabim. Po si bëni dot gjë, sepse keni statutin që si bëni dot gjë Lulit. Ka problem, prishet kontrata. Kjo që Luli e keni lexoj edhe një statutin sami se e ke lexuar vetëm çka të bëj. Nuk e ke lexuar statutin tonë se ti sa ke konsideruar partinë. E kam lexuar. Nuk la ke konsideruar partinë. E kam lexuar. I keni qenë vetëm thjesht një. E kam lexuar. Konsideroj unë, prandaj doja ta përfundoj përgjigjen. Është përcaktuar dhe si krijohet shumica për shkarkuar kryetarin, ne kemi statut. Kështu që në këto kushte, thash dhe njëherë, nëse Basha e bën siç e ka bërë në të shkuar me bashkëkryet, kur ka qenë bashkëkryetar me Sali Berishën, unë personalisht ndaj me të këtu. Dakor. Kjo është pika që të ndan me të. Jo. Pika që më ndan mua me Bashën është nëse Basha do vazhdoi të mos bëj opozitën që duhet të bërë. Ja, shef. Nga janari. Unë kam thënë në fjalën time që kam thënë nuk bën me partizë dhe njëherë. Jo, jo, një minutë. Nga janari. Kam mos ta merr fjalën, mos e interpretoj fjalën e mbaruar unë. Po fjalën në burr, duro fakt. Po duro të marr fjalën më kundër. Okej. Fjalia në shqip, gjuha shqipe ka këtë, ka fjalën bashkëndizë. Ta marroj fjalën pastaj ndryj po them. Plus unë jam njerëz që do të me fjalë të shkurtra. Atë. Shqyr. Pra, pika jote ndarse është të fillojmë me një. Unë kam thënë në kuvend. Ju më dëgjuat, ju personalisht nuk e di mitë e tjerë, kanë thënë që nga fjalët te veprat, pres të shof. Pra, isha dakord me çta Basha në kuvendin e 2 shtatorit. Mënyrën si artikuloi tezat që u shparashtroi e tjerët. Rezoluta që u lexua dhe kam qenë vetë pjesë e dhënies mendimit për atë rezolutën, por nëse ato që ne thamë në kuvendin e partisë, vendimet që kemi marrë në kuvendin e 18 dhjetorit, dhe të gjitha vendimet që kemi parashtruar si linjë politike të partisë nuk do interpretohen si duhet nga janari e tutje. Nga janari 2024. Pse nga janari? Ta them edhe pse nga janari. Atëherë në këtë moment prishet sepse unë jam aty për të bërë politikë, jam aty që jo të ndryshoj bindjet e mia dhe idetë e mia. U piktakove me Bashën pikërisht se unë kam këto ide, ai ka ato ide dhe kemi në masën më të madhe gjetëm pikën ku në bashkëpunim. Tani pse i le afat pse afat? Sepse me këto afate ka shtyr gjithmonë. Jo, po gjë. Ktu është problemi. Deri tani ne jemi marrë dhe akoma se kemi mbyllur procesin organizativ të partisë, pasi dihet që jo vetëm në nivel qendror, por në nivel lokal, gjithë kjo periudhë e vështirë për demokratët ka qenë domethënë të traumatizuar, domethënë në aspektin psikologjik e tjerë. Çfarë ka mbetur pa mbyllur? Janë në zgjedhje për kryetarët e degëve tani. Po. Jemi në fazën që po vijnë propozimet për kryetarët e degëve. Do bëhen zgjedhje në çdo degë, të zgjidhen kryetarët dhe pastaj gati kompletohet aspekti organizativ. Ndërkohë në qendër. Në janar mbyllet. Në qendër, në janarin besoj se mbyllen gjithë. Në janar çfarë duhet bëj Basha? Në qendër do të ketë dhe struktura të tjera, të cilat janë parashikuar statut, që dhe ato duhet kompletojnë gjithë. Pas asaj del Basha në skenë. Pas asaj Basha është në skenë. Jo, jo, po është duke bërë ato pra. Jo, më është duke bërë. Jo, është duke bërë. A del politikisht. Jo, më është duke bërë ato, të ka bërë gati projekt ligjin për ndryshimin e sistemit zgjedhor. Kanë qenë të vjetra ato. Jo, më jo, janë vetimi politikan. Bego. Nga janari, nga janari, kanë ndryshime.